E jam. ju, ja ku edhe prap me një tjetër këngë që nuk më tha asnjëri. U vonuam çik, po se s'po gjenim këngë edhe su vajte ajo punë. Gjërat e bukura në fund, thonë. Kështu që Më mirë vonë se kur. E disa komente kishte për këtë këngë. Sa duash. Full, bro. Plot me koment. Kështu që prit se kemi dhe we are, bro. I kanë harruar këto këngë. Kjo ka, nuk e di, ka disa vite. Mund të ketë 5 vjet ndoshta më shumë. No, ndoshta më shumë. Fucking Sami. Sami kishte 7 vjet. 7 vjet. Me Delina ka qenë një diss, nuk e mbaj mend për kë, për dikë. Kështu që jema. Super këngë. Super diss më shumë. Edhe beati ishte crazy edhe, jo? Ka bërë disa këngë që kanë virale, bro. Më çudit se s'e ka shkruajt asnjeri o vëlla në për komente, në për kështu. Po se ndoshta, po se dhe ne të këputëm duke bërë këngë të vjetra, kemi bërë ty Po mirë, mirë, po pra. Jo, po se kam drejt data, se thot i shkreti aty ishte një gocë, në vetë kishte emrin Klevisa, në mos gabofsha. Pe po çfarë kishte bërë 17 komente. Do vi momenti jot. Po se ka bërë 20 euro, bro, jam tani do të ta ti bëjmë çik se mos ta ti lëm njerëzit shumë. Po direkt mbas kësaj. Kështu që sorry, let's go. Kanin filma Kejt qyteti me Delina. A mu shpia. Alkohol, Alkohol e kokaina. Kanin filma Kejt qyteti me Delina. A mu shpia. Alkohol e kokaina. I plasi nati Se famën kur se kanë gosa miri. S'kom kajt kur ka dek të baki. Garan kom me kajt kur ka me dek katili. E ai pi. Që tha, nuk Se kam kam kajt. qajt i dha kur ka vdek Tupaki, po është Ah. garantuar që kanë me qaj kur do vdesit katili, bro. E ka jetë në gjatë, bro. I plas Si nati Se famën kur se kanë gosa miri. S'kom kajt kur ka dek të baki. Garan kom me kajt kur ka me dek katili. E ai pi. Ka crazy bara, bro. Thoni qatë gojen bele ta mat. Se më nesh mi gjujt djelit me gur, bitch. Ama as një herë s'më nesh me kap. Shari nuk fryet be për një nat. Se cilin flash sot tu ma kap. Ma bëm të vesh pantollin ngushta. Ja bëj jo baby be për i nat. Se kuptova. A bo sheri kejt lambre. Qa tha? Pse vesh pantallën ngushta? Ja the, i the, o baby vetëm për inat, qa kuptimi? Se i kanë kritikuar stilin, Nuk e di. outfitin, Na thoni ju ku e ose ruaj hiqo, bro. Bëm të vesh pantollin ngushta. Ja bëj jo baby be për i nat. A bo sheri kejt lambre. Se cilën rrugë e kena zombre. E ti mere si dush e kena gjonde. The whole click ti thin kom të dhe dhëmbe. Ja, kanin filma Kejt qyteti me Delina. A mu shpia. Alkohol. Alkohol e kokaina. Di qa, bro? Jam i sigurt, ose ndoshta jo. Po më përpara, te një kanal tjetër që kam bërë reaction për Samin, mbaj mend që njerëzit kanë thënë gjithmonë që jo po ishte kamerier, jo po ku di unë atë çfarë po më ngatronin. Por nuk jemi të bëjmë reaksion për jetën private, po për muzikën, bro. S'ka, nuk e qenë çfarë bëj ai. Muzika, të paktën në këtë periudhë, tani nuk e di se ku ka vajtur Sami, kam shumë kohë pa dëgjuar, se di nëse kanë nxjerrë këngë vitet e fundit, nuk e kam iden. Por në këtë periudhë ishte on top, bro. Bënte këngë me Noizy-n e me njerëz kështu, ishte komplet shumë lart. Po një sekond, ka bërë e kishin si me përbuzje që të bënte kamarier apo si? Në çfarë kuptimi? Jo se jo, me të drejtë deri diku, no street credibility, no? Do të thënë që Ah, okay. Ka bërë kamerier, Ato por nuk që është problemi thonë, kamerier. përputhen, Po, na që bën dhe muzikë çik gango. Nëse. Thoshë ti bën muzikë gango, po ke qenë Do pse sa më Mirë në ta- shkollë e kam pas në lagje, e kupton ti çfarë bëhet se është preshë e vogël valla. E kam pas në lagje tha Ka 1 milion këngëtar ashtu. Da? Po, Po, jo, jo, po, si po. fundit. Jo se kamerier valla, kamerier është punë si çdo tjetër. Si çdo punë tjetër, s'ka asnjë lloj problem. Kanin filma Kejt qyteti me Delina. A mu shpia. Alkohol e kokaina. Shari a bëm për do një kipën. Ora më kalzën se thiri rritën. E këta e dina ka ardhë koha se halarën game sa ta habitën. Kush s'lyp folja andaja. Për si cilën shishe kena kapak. Shpinën e madhe e rim rahat. Ta reperat e sodit një mbo bajat, yeah. Jo dhe s'jom nal. Dhe s'kom reshta. Për bajat vërtet, ha? Sa shpejt janë bërë. E tha Sami që para 7 vjetësh, që Imagjino. si cako i parashikon gjërat. Crazy, bro. Ta që shkojnë kuks. Aj, po thuje ton lux. Një mbo bajat, yeah. Jo dhe s'jom Se nal. gjallë do. Dhe s'kom reshta për ka që shkojnë kuks. Aj, Lux. po thuje ton lux. Që ta pushimet e verës i bon dërës. Aj, yeah. Valla, no way, këta po folin kot me marim Sa tare. bukur janë këto dy, ha? Po Sami e ka parashikuar keq se tha, thonë jetojnë në luks, tha, po pushimet e verës i bëjnë në Durrës. Durrësi është crazy nivel tani, po se ka ditë Sami atëherë, s'mund ta dinte. Ka fol para kohë. Ka fol para kohë Sami. Jeton lux. Që ta pushimet e verës i bon dërës. Aj, yeah. Valla, no way, këta po folin kot me marim talin. O ja ja, nga knej le t'i japin zort se së na nalin. Ka qenë crazy, bro. Po. Kej qyteti me delina. A mu shpia. Alkohol e kokaina. Kanin filma. Kej qyteti me delina. A mu shpia. Alkohol e kokaina. Kanin filma. Kej qyteti me delina. A mu shpia. Alkohol e kokaina. Oh, shko, ka. A, është ai? No way, bro. A me këthen tona. Kej qami Ta mo. mbajmë ku ishte, ta mbajmë atje ku faktin ishte, bro. Na, bro. Lere, Do bro. thoja, po ku e ka lënë muzikën? Jo, zero Do se presja një, po. Zero se lam, bro. Zëre se e ka lënë. Kështu prishen njerëz. Shumë prishen njerëzit, dhe. Kalon ashtu, me Delina, e mbylli karrierën, e mbylli okej. No, ka pas një tjetër, ka pas Një gurë dy pluma, më shumë. Një gurë dhe dy pluma, po. Ka qenë diss për Albanian, sa jo më duket? Po. Two birds with one stone. Të bëhen se të tjerë më duket. The key to that, Lois, is big rock, small birds. I even recorded a song about it. Ai folin real talk. Ti e kim lek të kjerë tonë që shkonin plot nënës. Ja, E jo Sam, Bënte ca muzikë crazy. e jo Sam. Bënte Kështu që gjëra nice. Big up për atë që na thanë për komente. Bravo. Ti e madh vllashko. E çam thonë tepër po, kënga nga gjëra tjetër se këtu po shkrime. Se është 47 gradë. Na është prish kondicione. Kështu që çam më thonë po, s'na pyeti njeri tani çfarë Jo, të po, komente jo, jo, se mu fiksova me këtë këngën e re që ka nxjerrë tash edhe. Më duket se ishte se e ra sa jo, më duket se kishte më gjatë. Po më lidhesh. Personi. Mos ashtu, valla, mbaroj atë kujtesën, më thënë, fike atje ku ka bërë këto këngë të fundit. Sa bezia ku dëgjojnë njerëzit një stili për shembull këngëtarët se e dëgjon një këngëtar për atë lloj muzike që bën. Duhet të jesh dëgjon këngën tjetër. janë të rrallë bro. Janë Po të prandaj edhe që kanë 20 vite karrierë, edhe që një njeri nxjerr një edhe që një njeri nxjerr nga një këngë që bëhet hit, që bën 30-40 milion views, prap nuk e kishin krahasuar me njërin që ka 20 vjet, se imagjino se sa herë ka ndryshuar stilin ai në këto 20 vite dhe prap është On top. On top, më është crazy bro. Si Noizy, si po dhe Stresi deri diku, do të thonë se ka 100 vite karrierë, apo Ghetto që bërëm para të shikoni video, Para sa kohësh. para sa kohësh, Harama. Harama më duket ishte, jo, s'ishte Harama. Jo, ha, se maj mend. Nuk e mbaj mend as unë çfarë ishte. Sharatisht. Pak rëndësi ka. Kjo ishte shpjegimi. Kështu që komentoni këngën e radhës, Po e pëlqeu video? Klevisa do e bëjmë shumë shpejt. Po. Në bio gjeni linkun Instagram, TikTok, TikTok, çfarë do çdo gjë, juve, ja. edhe ne shihemi të tjetër. Tjetër.